Me matje të sheqerit në gjak dhe duke ndar ujë për pije, fruta dhe fletushka informative, nxënësit e shkollës së mesme të mjekësisë sot në sheshin e qytetit në Gostivar shënuan ditën botërore të diabetit. Organizimi në fjalë erdhi në bashkëpunim me shoqatën e diabetikëve përkrahur nga komuna e Gostivarit. Drejtori i shkollës së mesme të mjekësisë Elbasha Bazi tha se regjioni më i gjerë i Gostivarit këtë ditë e shënon me rreth 10.000 persona të prekur nga diabeti, ndërsa mesazhi që po përcjellin me këtë aktivitet ishte kontrolli i rregullt i sheqerit në gjak, kujdes me mënyrën e të ushqyerit dhe më tepër aktivitet fizik. Sot shkolla e mesme e mjekësisë në bashkëpunim me shoqatën e diabetikëve në Republikën e Maqedonisë dhe bashkëpunim me komunën organizojnë dita java e diabetikeve, konkretisht 100 vjetori i zbulimit të insulinit. Dhe nga kjo, ne kemi dhënë rëndësinë vete, kemi pa shumë të arsyeshme që të organizojmë një ditë të tillë, duke i pas parasysh se numrat që valvitën në qytetin tonë janë diku 10.000 diabetik dhe në nivel të Republikës së Maqedonisë veriut janë 220.000 njerëz cilët vuajnë nga kjo smundje diabetike. Mesazhi që përcjellim ne si shkollë profesionale e mjekësisë është kujdesi ndaj ushqimeve dhe nga kjo smundje, duke pas parasysh se kjo është smundje e cila ndikon në organizmin e njeriu dhe lën pasoja të ndryshme. Velko Bovaroski nga shoqata e diabetikëve në Gostivar konstaton se ky rajon është i mbuluar mirë tash për tash me terapi diabetike dhe insulin, si dhe me endokrinolog dhe diabetolog. Ai nënvizon se kjo sëmundje po përhapet gjithnjë e më tepër, ndërsa në rajonin ton rezultojnë më të prekur meshkujt me mbi 60%. Momental në të brojka në nivo në Republika Makedonia 220.000, momentalisht në nivel të shtetit janë 220.000 diabetikë, ndërsa në Gostivar 10.000 qytetar të prekur nga kjo sëmundje. Numri personave të prekur nga diabeti vazhdimisht është në rritje. Kjo për shkak të keq ushqyerjes, mungesës së aktivitetit fizik dhe së fundmi shkaku i pandemisë. Tash për tash Gostivari është mirë i mbuluar me endokrinolog dhe diabetolog. Mungesë të insulinës tani për tani nuk ka dhe as të terapisë adekuate. Tash për tash jemi ndër qytetet më mirë të furnizuar. Më tepër në Gostivar nga kjo sëmundje janë të prekur meshkujt me mbi 60%, deklaron ai. Në Maqedoninë e Veriut, sipas të dhënave të lidhjes së shoqatave të diabetikëve, mbi 40.000 pacientë janë me insulin, por i madh mbetet numri atyre që trajtohen me terapi dhe enigmë numri atyre që jetojnë me sëmundjen pa e ditur derisa ju shfaqen simptomat e para.